Zgjedhjet në universitete u dominuan nga debatet, kërcënimet dhe nuk arritën të shpëtojnë nga politizimi pavarësisht modelit të depolitizuar që duhet ofroj bota akademike. Ndryshe nga vitet e tjera, disa ditë përpara votimeve, ish kryeministri Berisha denoncoi kërcënimin e kandidatit për rektor Mënyr Koni, sipas tij, nga njerëz të lidhur me botën e krimit që kanë mbështetjen e qeverisë dhe kryeministrit Rama. Gara mori një drejtim të papritur, që këtë herë të rroqi jo vetëm vëmendjen e akademikëve, por edhe qëndrimet politike të qeverisë dhe opozitës. Duket se fuqizimi i universiteteve, reputacioni dhe autonomia e rektorëve që burojnë nga ligji arsim të lartë, ja thelbi një gare të ashpër dhe të fortë mes kandidatëve. Për herë të parë këtë vit implementohet ligji i arsimit të lartë, që ndryshon rrënjësisht mënyrën se si financohen universitetet. Buxheti i Ministrisë së Arsimit për 2016 është 51 miliardë 800 milion lekë. Rritja krahasuar me një vit më parë kapi vlerën e 1.7 miliard lekëve. Nga buxheti total, arsimi i lartë zërret 3%. Por universitetet nuk do të bazohen më në financat e qeverisë, dhe buxheti i tyre ndryshe nga më parë, që menaxhohet nga ministria, do të menaxhohet më vete nga institucionet e arsimit të lartë. Ligjëria e arsimit të lartë ngarkon drejtuesit që nëpërmjet projekteve, studimeve, kërkimeve shkencore, të thithin investime dhe të sigurojnë të ardhurat nga veprimtaria ekonomike fitimprurse. Financimet do të bazohen mbi donacionet e ndryshme, mënyrë që deri më sot nuk njihet në sektorin publik. Këto kritere të reja, të lidhura me autonominë universitare, ku të zgjedhurit do të jenë të pavarur nga qeveria dhe ministria në orientimin e investimeve dhe thitjen e tyre, e ka bërë postin më të fortë me ndikim, larg detyrës honorifike që mbaren me ligjin e vjetër. Kjo shpjegon shumë gjëra, por kryesisht ndeshjen e ashpër në garën për zgjedhjet e tanishme, për herë të parë me ligjin e ri për arsimin e lartë.